Po, a mund ta di pse po ikni? Ikëm se nuk të do të rri Pranvera. Nuk është shumë e frikësuar, është shumë, nuk e di çfarë të them, është shumë e dramatizuar. Po, Unë nuk mund të rri, unë erdha për të kuru gocën, jo për të shkalloj goca. Po, e kuptoj, po pse po shkallon goca, qa ka? Nuk e di. Po ju bëjnë presion njerëzit, po ju bëj ju ngacmon dikush, po ju bë dikush presion. Jo, nuk po na ngacmon askush, askush, asnjëri, jo, fare, absolutisht. Mund ta di shumë për nder, ke ndihmuar, nuk kam gojë të flas, po megjithatë, unë nuk mund të rri se goca ime ka kokra për depresion, doli në rrugë, e kam ndjek në përshi, E kuptoj. kam heq një rand E kuptoj. pikën e zezë. Qa do bëni me lekët që keni marrë në GoFund? GoFund do t'i dorëzojmë, nuk i mbajmë lekët GoFund. Po, qa do bëni me lekët se goca është e shëruar, goca i kemi letrat e spitalit që goca nuk ka leuçemi në trup për momentin. Qa do bëni me lekët? Kush të tha ty që s'ka goca leuçemi? Doktori. Kush të tha doktori s'ka leuçemi? Po, doktori, dje na ka thonë. Jo. Po. Është e pamundur. Është e Goca mundur. ime është me leuçemi. Në rregull. Okej. Megjithatë, unë po iki, unë ty, po të bie ndonjë problem? Jo, s'ka lidhje problemi, unë duhet të di ku do ikin lekët që keni marrë popullit. Lekët do kthehen ke njerëzit që janë dhuruar. Okej, kur do kthehen? Kur do kthehen lekët? Kur? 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 Po të pyes kur do kthehen lekët, atë duhet të di. S'duhet të di asnjë gjë më shumë. Mos mirënjohjen e juaj unë e pash, se ju keni shumë mos mirënjohje ndaj një njeriu që do të ju ndihmonte, që ju futi në shtëpi, që ju hapi derën e shtëpisë, që ju bëri me spitale, me doktorata, me të gjitha. Jo, nuk është faleminderit kjo. Kjo nuk është faleminderit. Megjithatë, s'ka problem, është e drejta juaj të shkoni ku të doni. Unë tani për momentin, unë duhet të di çfarë do bëni me lekët sepse goca nuk ka nevojë për ato lekë. Lekë që unë kam dal, unë duhet të di, unë Ne nuk mbajmë dot me zor? Jo, as pak. Po pra, S'ka shanse. Po debaton? Jo, nuk po debatoj, po them kur do kthehen lekët e popullit, se goca është e shëruar. Ore, lekët e popullit mbaj unë përgjegjësi, nuk mbaj. Jo, ma, jo. Jo, nuk do mbash ti përgjegjësi se unë kam dal për ty. No, o ti got, o ti mama. Joelin ti. Nuk i dua lekët e popullit, do i Ti nuk do mash, ti do mash përgjegjësi për mashtrim, po unë që kam dal me kërku lek për ty, unë maj përgjegjësi për vete. Po, më, po, Po. patjetër, mbaj me përgjegjësi. Jo, po unë maj përgjegjësi se unë kam dal me fytyrën teme me kërku lek për ty. Po. Pse, jo, ti s'na ke bërë asnjë gjë. Jo, unë normal që s'ju kam bërë asnjë gjë të keqe, as bëhet fjalë, absolutisht që jo. Absolutisht që unë s'ju kam bërë gjë të keqe, po ju që po i lepiheni atij Alex Vishës që po flitni në për privata, ju që po flitni në për private edhe ju që po më bëheni mos mirënjohësi për mu që unë kam një javë duke u marrë me ju në për gjitha spitalet e Amerikës, turp t'ju vi. Jo, Turp, ti ta marrësh turpin, ta çosh në Lushnje nga ke ardhur, edhe turp, e turp të vi ty, edhe në qoftë se ti nuk do i dorëzosh lekët më në 24 orëve, unë do të bëj denoncim ty, vajzës tane, vajzës tjetër, edhe të gjithëve me radhë. Kaq. Unë dua që ju të dorëzoni lekët me njëherë. Vajza është e shëruar. Kaq. Çfarë të duash mund të bësh. Kaq. Çfarë të duash je i lirë të bësh. Okej, unë e di se ju jeni njerëz që s'keni pa ato lekë kurrë dhe doni me i bë këto intriga, po nuk do të eci me mu, jam njeriu shumë i gabuar të me futni mu me fytyrën time në publik për të vjedhur ju. Grupi jot edhe i Alex Vishës. Nuk jam e detyruar të më mbash ti me zor këtu. Unë s'të mbaj me zor fare, ta prit Zoti marr, unë nuk të kam majt me zor. Ti ke ardhë nga Arabia këtu me mashtru mu e familjen time, unë të kam çu në spitale, unë të kam çuar në doktor, unë s'të kam majt, unë të kam hap derën e shtëpisë, ty të vit turp, ty të vit turp, qa flet, ty të vit turp, që je mos mirënjohëse ti dhe familja jote jeni njerëz të paftyrë, njerëz mos mirënjohësa, se unë vetëm ju kam hap derën, si këtu, Si në spitale, kam pagu nga xhepi për ju, ju kam nejt gati si keni dash ju. Jam e detyruar t'i kthej sa ke paguar. Si nuk du mos më intereson hiç me më kthy asnjë gjë ti, unë nuk dua asnjë gjë nga ti, se ti je njeri mosmirënjohës, ju jeni njerëz mosmirënjohësa, ju jeni mashtrusat e Shqipërisë. Edhe po të them, po të them, ke 24 orë të, të dorëzosh lek mrapa popullit shqiptar, se do ma shikosh shumë sherrin. Kaq. Patjetër që unë do dorëzoj Kaq. lekë, dua- Vajza jote ka ardhë shëruar në Amerikë, ju jeni scammers, ju jeni mashtrusa, ju jeni grupi Alex Vishës, ju jeni grupi Alex Vishës edhe nuk do jo dalni me mu. Goodbye.